Ashtu si në fundjava dhe në ditë festash, kur parku i madh i liçenit të Tiranës kthehet në pikën kryesore të kalimit të kohës së lirë, edhe një maj sot nuk bëri ndryshim. Fale dhe temperaturave të larta për këtë stin, liçeni artificial sërish ishte zona më e populluar e kryeqytetit. Ndosë origjina e tij lidhet me manifestime dhe protestën, një maj tashmë njihet edhe si një fest ku qytetarët e kalojnë përmes piknikut dhe argëtimeve të llojeve të ndryshme. Në vërtet dhe shkojshim paradë, po ama edhe me fëmijët vishim tuk e liqeni gjithmonë, është zonë e preferuar. Kemi dalë për një maj, është nostalgjia jonë që kena ardhë gjithmonë, kështu që këpo vim prapë. Më shumë për qefë o motër se po të kesh o një maj për herë, është po hajtë, thamë o mlodhë. E ndërsa brezi i rritur në socializëm, një majën e lidh kryesisht me paradën e arritjeve përgjatë bulevardit Dëshmor të Kombit, të rinjtë shohin kret tjetër. Jo, thjesht për shef si një ditë pushimi nga shkolla, po një fest i gjithë të tjera. Por disa qytetarë mendojnë se një majën nuk duhet jetë fest, por protest. Duhet jetë komplet protesta, kërkesa, janë ato që reflektohen ato 50 vjetë që u bë fest, edhe kështu e konceptojnë shqiptarët. Shumisa ka, në i parte, për pak, shumisa e konceptojnë pushim, në i fest. Pavarësisht domethënies së ndryshme për qytetarët, shëtitja me familje duket se mbetet rituali njëjtë në çdo një maj.